ishim kështu me vlogun e parë të marketingut. Faleminderit të gjithë ata që zgjedhën televizionin 21 për të reklamuar produktet apo bizneset e tyre. Tashmë është koha e bisedës e mysafirëve të mi të parë, cilët veç i kemi paralajmëruar edhe mbrëmë, e tashmë janë sonte këto, është Xhiko dhe Ermali. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Kemi qenë non stop aktiv, do me thonë të e për cilë një një tjetërin. Edhe, do me thonë, suksesi ma i madhe kësoj vere ishte me kongën e re që e lansum para një ove, i cilë ashtë duke shku shumë mira, duke ndëgju në gjithë ande edhe, që ashtë mas me rëndësi të u pëlqy. Unë e thashe dhe ma herët që është konga i Mali që ju bashko juve më një projekt muzikor, se e di që shësni keni shumë ko ma herët. Olli janë stoli jo. Po, qysh, e kujt ke idea, kështu të masak se shkush kujt i tha, na dy duemi me bu një kongë? Këta jënë kontu e bo kongën, në studio, unë e kom ndigu edhe vishë kom thonë, po kom shef me hinë qëtë kongë, kështu. Edhe jëm hi edhe qështët. I falemderohem shumë Big Bangut, se me të vërtet ka bu një punë regullushme. Unë kom pas një ko pa panzer kong 3, më thonë në patë mbo 6-7 muj prej dojetit me Kidën, edhe ishte bajg edhe aj brengusën se qka për mua, then what's next? Edhe më tha, më thiri, tha, u kry, tha, e kom gjetë, tha, idejnë e përkryme, edhe ka gjetë kongën, edhe Xhiko hi e ka zbukuruja, më thonë se kështë pas këtë shmek pa Xhikon kongë, asë njerë. Kompliment shtu të live në emision, ata ka thonë edhe jashtë kamerave? Po, kështu duhem shumë. A po, a? Po, jena dosta shumë të fort. Duket farë dreqë, se të gjallimin, nuk ka qysh duket. Njështë cilë ka pak, e ka një farë, ka shef me cilë ka pak, qështu të për... E kem posat kimin, gjithë mund mirë, jo veç me Xhikon, po me gjithë, qa jem aty në studio që rrim bashkë. Qa shtu ta? Ermali, po t'lap dojmë për pjesën tënde edhe që ja ki zbukuru kongën, po ti prej anës tjetër të regom soaj fështirë ke me kompletu këtë kongë, ka pjesa e tekstet. Qa për është Ermali, a kom shkru tekstin? Po, po, po. Ku mëra kom shkru se kom shkru tekstin? Po, e ke bëhë qatuj për qatuj? Qatuj e kom bëhë, kështu në kabinë mërënda. Po, në ma. Po, se u ardhë si, nuk po di, ka njerë tekstet po vinë si nga lartë ashtu, viç po dolin, uf. E ka lidhë shumë mirë, se dhe refrenin e kena posë, haj Mali, haj Mali. Ta një kjo e ka lidhë me krejt qapë, shkrujt me haj Mali. A ju kanë shkrujt haj Mali në e kush juve, ose a keni? Plum kanë shkri, plum, më kanë shkri në plum, ashtu të... Kur? Ka herë, kërëm kërë një vogën, pa ti këthiza. Unë si besoj esh me tonë drejtën ty, ne. A si kom qef esh, a? A ka i këthiza në e herë, kështu? Këthizën, veç du me qitë najdet, pivenit. Lumë dhe të kanë shkri, po kështu t'jo najkujt haj Mali jo, a? Ja, haj Mali jo, përmysha. Në është të në kanë shkuj, kujna konë fmit vogël, adin për shembul, jës po full, jo, li bu një qka që vjetë, jës po han, jës... Po. Qysh buon marak të na. Ritualet tona mjekësis populore. Haj Mali, ka që kjo fjallë, pse u desht me kuon që kjo fjallë? Vesh mu përdojrë t'i qka që sështë një fjallë pak më ndryshe. E dishin edhe në Shqipni edhe të nalë. Êshtë diqka që të mbronë edhe dishysh. Êshtë simbol shumë i bukër, me thoni vojzës, kam si haj Mali kështut. Oke, interesante. Po do këtë, po mendoj kështut munojnë me menu, po do këtë që i ke menu shumë gjatë tekstin, kur po kalëzën që ka linë që aty përsa aty. Faktikisht refrenin e kanë zirë ta bashkë, kjo edhe Big Bang i edhe Skerdi, që është një shok i joni që përnën me neve në studio. Këta kam punu bashkë, edhe më ka pëlqyja është të ka pëlqyja që ka energji shumë e kongës. Është një energji që se kom pas më përpora, pozitive që shtët, edhe kom pas që e përmonë. Pjesë më ka një dritën e gjellë bërt, edhe jëmë hi. Cila u kom pjesë ama fani gjatë gjirimeve? Krejt u kom fani atë, shumë u kom fani, po. E mëntu me do këtë fani e limu gjatë gjirimeve? Jënë fshin i pjesë e gjirimeve. Po fshin i qara. Po fshin i pjesë e klipit ku nëmë konë t'ju martu në klip, për që atës dhjet aty në klip kush po martohet,
E po getë është ishala hajrë, se po getë që më fështyhet ajo e martesës, ka dosh diçka me më thonë mu i madhe zëtë. E ishala hajrë për të latë? A ditë të shku krejtë nga posë ka një aksident? A e ka mirë ermalja jo, se po, ti veç i martu më tash. Po, plus që a ditë i kena bu tre aksidente me vetura. Po, unë e kë, unë edhe një mikë. Edhe një shokë, unë edhe, sigur... Po dyshojmë që na ka godit burdushi, po dyshojmë, po halo nuk pëjdim të aman. Një me paska që kjo hajmajlija një parë. Po, ka dosh me rezistu. Dhe sante, tha për martesën, tha, po mdo këta më ka shty, zote. Po dhe dhe mek se, dhe i këto montajë, adin heki për qëllet i rinë. Pa jo është punë qysht vjen, adin qysht vjen për i zote, që tojnë këto punë nuk është ti... Po. Kësë më është me lonë, ko më martu kur ti bëj 40 vjetë. Nuk po pjekë montajë. Kësë ti bëj 40 vjetë, 41 vjetë nuk martu në, se... Nuk ka në i farë mushë e kështu caktume, a? Po me në ju që e keni paramendu, jo, gjikën në këtë trasë. Në bombe lëndi kanë shtetë zonë, që ajo punë se... Duhet më martu. Bimcat? Si dijet pa i tash. Për po arajnë martu, pëse i ka thonë babljoki, se të martuon si vetë të gjenekologi. Apo? Ka thonë njëra perë, shtu që edhe që shtu tash. Okay. Këtë pjesën që po përmendit të martesës, për dija armali, a Gjiko e ka postu në Instagram po, që u buni ka të lojmë i martu. Po, kjo ka qenë martu, në kom qenë se lojmë psiti atë si. Po. A ti e postove qatë fotografia? Gjiko dhonë. Po. Të dëtë njëjtë. A patët në i paramendim që shkut me mingut pak shqiptarët se u buhe ma dhe ju po martohet jo. Zdip se si shkoj me anja që mundët mu kon gjiremi po, videoklipit. Po dhe jo, kështu të përmendoj, u kon pjese e klipit. Po mandej na nuk u dalin klip. Se që shetë cek, ama për para, se dhe me ka ndohet diçka që mu s'ku martohet në klip. E përshëndesim Valonin shumë, regjisorin. Okej. Okay. E kena bërë një hard disk 3. Që kjo, pjesa gjirimeve me kuaj, a është eksperiencë e parë për juve? Po. Unë e s'di që shumë bëjë e kalli me t'kallëzu drejve që... I kena ndru faktikisht. Se unë jëmë konë me një pelë. Jo, kjo konë me një pelë, unë jëmë konë me një hamshorë. Po këti ju kështë diçka këta shila e shrej. Se t'keqa jemi. Duk me jep hamshorë. O, jep shabolle me kome me dure, heqë. Dash me jep me pi ujë tani. Tani u këfjellë. Ta të mështë të shërzu se po është në klip që këgja se... A, s'ko lirë. Në që në atë noqë, atë shë. Jena atë noqë, me kuaj. Po, po mirë kina kalu krejt, mirë kina kalu. Përshëndesim me Valonin se ka bu një punë plëshme. Valon Haziri që ka bu klipin. Edhe krejt ata djemë aty që kanë qenë pjesë marës. Që nga ka organizuar. Po, mirë, mirë, kështu, mirë. Kur është ajo... Janë në konë edhe ato, janë konë të qika. E përshëndesim agjensionin. Po. Së më agjension. Kur është energjia e mirë, ta një jetë mirë edhe konga, edhe klipi, edhe krej. Unë me thonë drejtë, nuk jam shumë i fiksum për klipe. Hajde ta bojmë kështu, ta bojmë... Nas jenë arritë Paris, na jenë arritë Kosovë, konga është e mirë, unë e gjithmonë. Kam dëshirë që arë ma e fort jetë konga, edhe zonë jem. Tash... Qashtu të është? Klipi i thjesht, tash besojnë këtë botën për bojnë klipet e thjesht, edhe. A keni... Shtina e rëdmallin me provu me kënu rap? Po, është shumë rapper i fort. Unë e kjo që ashtu t'jena vodus, ta. Herën e parë, kërë këmë dajtë me ta, ma ka bojë që se ti pëtdukë në ne popullërgjie, këse fam ka jypë në kjerë, ma ka dhezë një kongë, bënë thëkës në harmonia të izbunim, Biggie, Biggie. Nuk marra po vatë qëto kjo, po shumë rapper i fort. Jo, se ma nënë, se nështë edhe në kishë në e kishë shumë së të prekë. Shumë rapper i fort, je bu. I kena qitë në Snapchat kështu të rapo vatë bashkë. A, ka se pas kemi një më rritë se kur krejt djemë të tjerë Prishtinës të nguj hip-hop, unë e hale edhe në makinë sot me i. Po. Ngoj hip-hop, ngoj krejt. Sko muzikë të keqë, veç më varë qysh e bon. Qashtë të A e bon mirë, a e bon keqë. Plus edhe je gjenerate re, se nështë ta njerës të kur të shojë në përdosma, se pëm duket prej kanktarve me moshën të ande, je një prej të pak dhe që këna në përdosma. Kur shkojshin me Lumin edhe me Ledrin, në për koncerte këtu drejtojshin mu, se menoj që një maj vjetri. Unë i thash ka dalë se këta e të dytë dy vjetë matë vjetër se unë. Po, që kom njësë me kënu shumë herët, unë edhe një avi bëj 28 vjetë, të më thonë 27 vjetë i kom, 28 për bëj, së po më pëllë qenë heqë që po jypin vjetë, po. Mashallah. Qa një dhe qa më më rëndë si po të shkoj mirë. Po, mirë, mirë, që shesh, shëndetim mi gjithë dhe tjera. Okay. Edhe që katë edhe djallin po më dohë di ki mirë, po i shokë ka një herë në për fotografi. Po, shumë mirë, djallin e këmbo sinet. Edhe, mirë, tash janë njësë mësimit. Qëfar këshilla po ja japë kur dënë me shku në klasë? Djallit ta? Në. Po, është
nuk është shumë fëmijë inteligjent. Është ashtu jetë shumë mirë. Pse shkolla shkon kështu, ai edhe krejt fëmijët e Kosovës. Okay. Përndryshe, gjithë. Edhe i thonë mos u bë blondinë. Edhe çka i thonë? Mos rri me blondina. Mos rri me blondina. Okej. Okay. Unë kam ndajtur. Po pse dihet çka u konzë shkolla se është mësuar. E kopa me njëre. Gjiko, përpos kësaj kongës me Ermalin, i ke pas edhe dy kongë tjera, po mendoj, i ke pas edhe shumë kongë tjera, po si vjetë, i ke pas hajt-hajt edhe mës ma përzi. Qështetën a i prite edhe... Prete për cilë, prete për cilë. Jo, po du me thunë, ko gja ofër me njëna tjetërë një publikume. Planifikume, a veç ke ngoti edhe dole. Po, si vjetë e kom marë pak ma seriosisht punën e muzikës ashtët, se kom pasë që kom dosh me bo karjera diçka ka muzika. Po, jom gjithë qatë shumë me muzikë, sa më ka bo pjesë e jetës. Po, edhe me ka jatë këtë do këshila. Ke kohër më në matë fortën e kohë vlonë, Big Bingun. Edhe, jo pësë ashtu, po është vetë shumë i talentumë. Êshtë sa ndi vukur, kur përnën me vlonë. Edhe poeta është, ta vëdenë, se shkrunë, mirë, shkrunë, shpejt. Edhe që shtët. Edhe që shtët, do me thonë, ke vendus me me umarë pak ma seriosisht, edhe angudzoj me thonë pak ma komercial. Po, mërë që shu. Po, këtë bota janë komercial. Po, po, në fillim, për shembull, nëse i marim kankë pak ma irët që ka pas Gjiko. Krejtë, kush kankë nu, deri sot. Krejtë ka një pak ma ndryshë edhe, ndërko ka ndryshu. Edhe onë prej vetit, për shembull, kur kom fillu, kom fillu R&B. A ka fonë sa të mi që i kom për një me, kështët, e din që... Po pse jo kur të shkonë diçka me bo? Po normal. Nëse nuk të shkonë me bo, mos e banë, që se s'po të flenë. Bile kjo të shkonë ma shumë. Edhe kënoj edhe me qifteli, kënoj edhe me piano. Edhe hip hop. Edhe krejtë, nëse muj me bo mirë. Nëse s'muj me bo mirë, thëmë qëto s'muj me bo, më falë. So për mu. Muna që se cili njeri ka ato fazat e veta që shi jetën, njetën e vetë, edhe unë e jam një si përsan, kështu që jam shumë njeri introvert, edhe që ato që jetoj dyqysh edhe kënaj edhe, jetoj me qatë energji edhe normal, vish pa pakat me një parë me në plakën që shka thonë kresha, kështu që unë e ku me vullu me jetën teme, ku me vullu edhe me tripat e mi qëfari ku më pas, edhe zbën me jetë gjithë njajt ashtu. Ku me ditë në bas 3 vjetëve këtësej balet pak më pas shef, që ona buna baletan. Edhe e ban, ti edhe e ban. Edhe kush ka që më në thonë, di shka kur kush ish. Jo, nësë të shkon, visë ban, ishe bu baletan, jo bu balerin. Balerin, a? Balerin ësh. Tregoj Ermali që keni përcjet shumë njën i tjetëri në për koncerte, së përdi a keni shenë edhe bashkë, karan shumicën e kohës, anë... Jo, jo, veq i jetë në përcjelëm në Instagram edhe në të rjetet socialet ash. E vesë, në një një tjetër në qëshja e mirë. Po e pëtasht një ma shumë kontakt përshka kongës. Po. Edhe njerë ma shumë në adhonë. Puna datave është që ju mbo shumë maheret, edhe vishën kona është të krejt kryme puna datave. Unë e si këngëtor që kënë edhe këpopullore edhe ndashtë ma përshemë mukat që edhe një vjetë, dy vjetë maheret. Po. Më rezervojnë datat e verës. Katetori, këna një prisë në tia bashkë. Për një ma. Për darsë ma edhe prej shtaturit do t'jem bashkë në për turnejnë për Evropës. Oke, me qenë se i pas një pas në Domas, tregom një pra në Domas, Ermal ti për vetit dosmat, mromjet, që shmujte mi atë përzikën e, me dojnë me një mromje, me thunë, mi mroma i zotë i shpisë, ose uri me shiftit. Unë i këmë posë 3 dosma, dëritash, edhe pjesën tjetër kanë qenë krejt mromjet, i ko një 30 në duke. Me thunë, jëmë të gnu prej datës 6 korek, edhe me datë 23 gusht e përfundoj. A ditë që e kam edhe ditë linjen, edhe shkoj prapë përshim pak me familje. Mirë kanë shku shumë mirë. Qa është mas me rëndësi, nuk kom pas lodhe përshkak se e kom bërë shumë me zemër, shumë me qef. Edhe... Së tu kam përzik shtu në e herë përshamu? Jo, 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 asë njerë. Edhe pse unë e menagjoj vetë vetën, i bëj vetë datat e mija. Nuk më ka ndodhë fatë mirësisht dhe i sot asë njerë mu përzi datat. Për vitin tjetër me tregu drejt e këmë bu një dorsëm edhe më ka hup kontakte dhe më ka hup pak më ka hup një datë, për një datë spedit, ata janë një familje në Zvicër që janë Lagental, nëse më dëgjojnë dhe të lajmruen, ju kësha ljut. Edhe, kaq. Okej, anë edhe nëse të bindë ju dorsëma për një natë. Jo, asë njerë, se mromjet buhen qdo ditë kurse dorsëma buhet njerë njëtë. Edhe këmë qef me qenë shumë
i përzgjatshëm edhe me dhunë. Po sigurisht, sigurisht, sigurisht. Okej. Sigurisht, sigurisht. Shumë si politikan, po. Gjiko, ti e di që ki pasur dhe ti të dyson Romja? Si dhjetë kërë se ta është këngëtarët me politikë? Po, va. Absolut. Qështë kanë shku? Super. Super e në kohë. Ku i ki pasë ma shumë, ma ki qenë vetë, ki qenë më najkonë? Po, shumicën i kom pasë vetëm, po i kom pasë edhe me kolegë, kom pasë me Ledrin, kom pasë me Norën, me Dafinën, i këna mbajtë dhe mbra me bashkë. Po konë atmosfera shumë e bukur, jam knaqë, edhe vazhdojmë tash. Ti thoi na energjiko, së shumë energjikë. Ma kanë gjitë edhe një jamë në DJ Flowi, Azdrenalina. Azdrenalina. Edhe qështët. Oke, okay, po mbjen mirë shumë që e keni pas një virë që kas nga të mund. Po t'ja e lodhe i Bleroca, o t'i ke pas një virë. Po t'i kasë një virë. Po t'ja shumë. E, edhe kamermona t'lodhe në mas shumë t'i valojnë. Kur, kur, kur është ata si për men? Po njëri, po njëri, këta t'u ndru kuadrat. Jo, asë një herë, me misafer të mirë dhe me mes të mirë, asë një herë nuk lodhna. Bile kom qef që mja udhën publikot mundësin me ngu trejat prej juve. Qka pas Hajmalis? Nëse garantë tash në pushim e keni para menduar, më ali e tregoj për unë jam tu përgatit, e kam me një kong 3 që e kum bote Irgen Syka në Tiranë. Kam me lanë su më njerë tash, mas sezonës. Edhe jam edhe në bashkëpunim me dikon që talojmë si surpriz me një këngëtare, me një kolege. Edhe Shqipëris apo Kosovës? Kosovës, po. Edhe pastaj ma vonë besoj. Këtu jemi, këtu pari. Këne jemi, të usil. Aktiv po, me që jenë gjithë mund, normal. Qa jo më rëndësi. Qiko? Jom të punu non-stop. Do më thonë edhe për vi... Qiko, pas të si se të po, ku po. Për që Allah s'des, pa të shumë. E një maj, pa gunë t'i kuang të tua. Albume, po, më që... Paj, qa me buë tash. Për gjithë. Për gjithë, ma lëm pak ma lirë. Pak ma lirë. Ja, ma. Pra ta që se din, e ku avdojnë producent. Puna është shumë interesant kjo se deri vjetë për shambull se kanë ditë që unë edhe Big Bang jena vlazën se unë jëmë konë pej të bu hip-hop, kjo konë këtu të prodhu muzik edhe kena mbrit deri me një pik bashk, ashtu damas që mandena jena bashku edhe më ka e pa drsh atë insulinën edhe knaq në të punu me ta, se a për mu, se a është për dikon tjetër për do një artist është shumë mirë me punu me vla, kër është energjia mirë është interesant, është se më varen këpi cacas gjërave për më shku konga ashtu që shduhet. A ki planifiku në i kong të rim? Po kong, kom bo shumë kong, edhe i kom ato kong për ata fansat e mi që jënë të vjetër që pëthojnë Gjiko ka ndryshu e kështët, mi kna që ata, do më thonë për hip-hop me marë hip-hopin krejt, edhe kjo punë është e kryme. Mandena i kam edhe kongë kështut për spektrin e gjonë, dhe me thonë për ketë njerës tjerë, se ka shumë njerës që e perceptojnë ndryshë muziken, edhe që unë e njëgjë vetën që ashtu si artist që mëj me bua dhe qatë lojë muzike, kështu që jam me një fazë eksperimentale. Ashtu edhe një spektr e njerësve që nga në Tallava, a kështë të knu? Unë për shambull, me bomi pi 500 tonika, ta regji. Tash si të njëhet një silt, një klarinet edhe një zoj këngëtari të vojnë Tallava. Muzika Tallava është diçka tjetër. Muzika Tallava është kënoj i Bleronën, këto Gjikën, si freestyle është. Nuk është konga popullore Tallava. Aje pajtimi. Se janë të e bo një farë mu pëmpengojnë shumë, adin. Tallava, Tallava, jo, se është Tallava. Aje qëtu i pajtimit, Vlaçko për shamë, qëre në Amerikë, aty që është me thirë njerëzit me ngjyrë që mësë më bua racist kër e kanë vezat burën me flokë që kanë bua freestyle bura, po den. Ta shtena nuk po që ase... Unë e për shambull, edhe pse kënoj live, nuk më i mi lidhë talavar mira. Po që ashtu për shtu dhe talavaja të navu. Nuk jom kryu shumë i miri fjallëve aty në qabojnë. Mu më doke që ashtu që freestyle. Kënoj kong që kanë një fillim, një mesë dhe një fund, që janë populume. Po veç edhe melodia është tjetër, nuk është veç që dalon melodia popullores edhe Tallava. Tallava s'ko melodie, Tallava e qonë një ritëm, një gjymësh, i thojnë, aja gjang, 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 gjang që bënë, edhe kënohet. Gjange, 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 t'pi blironë që që i kanë rruflëk, t'i ka bosë. Zeza i ka bosë. Freestyle, freestyle, freestyle bërë si në Amerikë, veç në Balkanë, vërzioni jonë. E kanë ardhë shumë mesazhe në Instagram, për më në edhe në Viber edhe në Instagram kam bu pytje, se ja u japim këtë mundësi. Një pytje, ju një pytje, po thuj Gjikos, a mund është me hek kapelen pashtë zotën? Po, mara.
Mëse e këtë herën tjetër. Është pjesë e imizit. Herën tjetër vjen pa to heq? Vi pa to. Flamur për më vjen kës, më këpër hek. I vjetë në rëndë, tina me thonë një që ka pushin, se me thumë, mu me thonë ditë fulla. Jo, me më vjen hek, jo me e këm hek, po kështët është aja forja. Pse dikush si hek syza, dikush si hek sahati, në nëse hek i ka pushin. Okej. Kur hek i ka pushin, dhe jetë zinzacian. I kam një pes të atë puja. Kryja? Po. Së kështë ato. Kuku, Ermal, pytja njëjtë, më falë. Po pysen shumë për idolin e Ermalit, vish po thojnë me thonë jam në tjetër për për Sabri Fejzullahot. Pse kushta që e kom idol Sabri Fejzullahot? Se ti, që së të përshkru në bile, jo në i gashin. Idol, nuk është që i kom idolën e dikanatin. Idol. Mm-hmm. Na një në sperin kër e kuni vogël, për shambo. Kom dëgju shumë, Boyz II Men ati kom dëgju shumë. Uh-huh. Është një grup Amerikan. Kam post teknik ekstrem mirë. R&B e dhe Craig David e këngu si teenager. U shumë muzikë. Këngu dervishaqen me qëfte lidhë, më ka përqilë, më përqenë alo. Krejt. Gjiko e ki pas të noj... Po tham, i dalë, po noj inspirem. Dikush noj reper se t'ka përqyë, ose kanë këtar. Mu ma shumë kam përqyë dhe artista, kështu. T'lojeve të ndryshma, ashtu më përqenë kryus. Njerës që janë original, shumë që kryojnë diçka për vetit. Qaknërisi. Po, qaknërisi, për shavu. Më përqenë qasë i lej artista. Okej, okay, po. Adin që janë pak ma shumë se konktor, ose... Adin... Që kryojnë. Për që kryojnë, okej. Okay. Kove të fundit besoj që keni ledzu edhe këtë senzacionin që u bu për komptaren e Shqipërisë edhe disa prej lojtarve që janë me shtetësi ose që kanë lindë në Kosovë. Po kthehen me lujt për komptarën e Kosovës apo për faqësuesën e Kosovës. Ka pas shumë reagime, disa prej vlezërve tanë në Shqipëri kam pas komente negative, besa kanë shku edhe deri në fyrje. Po më intereson mendimi i juaj për këtë pjesë. Unë me futboll lidhje s'kam. Kështu të kesh, veç e di që Mesia është një farë një shumë i fortë, çkaq. Veç e din që me dorë është dhe nacë edhe. E po edhe e di që me dorë me prejkë zbanë. Ermal, a ki a je në rrida? Po, ne, për cili futbolin shumë me thonë drejtën, jem të ndodhë shumë gjarë historike saj për këtë futbolit. Shqiptar, Kosovë, Shqipni. Po edhe sportit në përgjithësi. Edhe jem të nabu shumë krenar të jem tona, edhe në sinë Shqipni, si gëzimi maj malë ka qenë kërë pranua dhe Kosova, na do të ndëgjatë, na krejt desim për flamur për Shqipojnë. Uhum. Edhe krejtve nga qënë shpirti për flamurin në komtar. Por do të me pranu që jemi shtet, edhe do të mu kriju, edhe na si Kosovë me i pas, kipën e futbolit me pas, e kemi Majlinda Kelmeni për shembull që është të nga zbarë ftyrën ku do që përshkën, edhe me marë ma shumë njohje edhe mu integru tash është, diçka që do të me pranu, që qërzjena në Sërbim, edhe. Po si do që tjetë ka shumë futbolirat mirë si në Shqipëni edhe si në Kosovë. Edhe kemi sa dush bëllë. Te dy atë janë një, për mu, si këmëtare në Shqipëni, si... Si me dy shanca. Po. Ju pa qëllim e hapa këtë teme dhe avuna këtë pytje, se prej sportit dishta me ka lute të shkyrë. Nuk ka pas dalim edhe di që s'duhet me pas dalim Kosovë-Shqipëni. Asë në sport, asë muzika, asë kërko, po pyta për sport për me dalë të muzika. A e vreni ju që të dalim? Vinë këngëtorë të Shqipërisë, për atë publiku, për mrekulli. Nuk e di që shë marrin tjertë, në normal që kështu jom shqiptore dhe du shumë komësin të ema dhe des për këtë vend e krejt, po duhet më bo shumë ma shumë globalist dhe me mendu që na jena një qenje njërzore në planet kështut, se sa na jena ajeta jo në Shqipni, na jena në Kosova, është në Gjermania, në Anglia, din, so është një farë diversiteti, edhe pak mandej kena mu do me mahala, mandej jo mahala jonë, në UEFA, jo më hola tina në FIFA. Kështu që më mërmendja që deri sa e kena një këtë genetik edhe një gjak atërë. Në më thonë Gjiko, prej këndit kanë këtarit se ka vrej dalimin e trajtimit medjave në Shqipëri, jo, trajtimit fansave, ose... Unë e vishkijet si du, kështu më ketë një shtirë, jam në vishkijet si du, edhe nëse e kom përjetu që ato më kanë shti me dojtë për shpi, se na, mi kanë vro vlaznit të mi shqiptare dhe motrat e mija, për tjerë kështu të abedim, ka njerëz dhe tjerë, këtë njerëz të du. Edhe që ashtu du të më konë, ma mërmendja mu. Mal, a ki në reagim për këto, apo me luina këtë tim?
Po jo, ne, unë e thash, adin qa, qa komeni. Unë kom qef me thonë drejtën me, me jetë si ekipi Shqipni, si ekipi Kosovës. Jo, prej pjesës muzikës, për shambull ti si këngëtar. Jo, jo, asë një herë, jo, kur njëtë. Na, bile me thonë drejtën publiku shqiptar, është pi matë mirëve, matë zjarë në botë. Mm-hmm. Se klikimet e kongëve që i bohen të na, për, për numër të popullit sa je, na është diçka... Na, na vishë duhet që... më shku në përbotë edhe më shumë ushtë, të më shketë farën, kaq. Edhe... shkojmë Shqipni në apresin shumë mirë. Vinë këngëtarët e Shqipnisë këto i pret publiku janë shumë mirë. Shqyqër që është kështë që është. Okej, okay, shumë mirë. Nuk ka asim domje, regionali, jo. Fatë mirë se se paskëm. Ti vjen pja ti e burri mirë, si e i burri mirë. Ose e kondë. Ja njës ashtu, s'ka shpi që s'del ka i pes, po. Jo, bre, më stu që ashtu. I sa shumë ka, kanë shkrujt nëse keni ko ma vonë, ose nesër, ose varet për një agendës t'juaj gjatë këti viti. Të shumë fojnë në menagja. Mund t'i shikoni këto. A mundesh me i thonë Gjikos me këndu refrenin e këngës Hajt Hajt? Hajt Hajt, baby, baby, go, go, crazy, kash. Edhe një pjesër, hajt. Hajt, hajt, baby, baby, dhe i sanan, tranan. Në dhe sa kushtan, baby. A shtoni me? Ja mu usum ta këngë, mos. Me e nërën me fullë, së të qysh. Se këna këmë këtë verën. Po ju edhe kanë këto arjane, kështu që edhe pak, pak muzik, pak ritme, kështu të me... Të një me amë, më të vinë kush do të me nëngu të këno në Sonte e në Diamond Club, Ferizaj. Sonte e në Diamond, okej. Okay. Prej orës sa një sa tje? Prej orës 12. Prej orës 12, kush do në minë dëgjua je vetë, apo me medikot tjetë? Me Rapsodet në Rapsodet. Rapsodet në Rapsodet, okej. Okay. MC Kreshën, Shemsi në Kreshestën, edhe festimin Lyrical Sun. Okej, okay, shumë mirë, shumë që në Ferizojnë e kena ofër, kush do që dënë edhe pri Prishtinës më unisë. Gjiko, që kemi vëti sonte? O në sonte, du me këshyrë një film, së së këmë këshyrë shumë kahara. Mm-hmm. Du me këshyrë Matrixin, trilogjina, e ki po? Jo. Jo. Së këmë pas këshyrë i filma. Ja. Stips. Më ka bu bad televizionin është ta. Okej, okay, me qenë se jemi nutat e fundit këto, për duhe dhe njerëm ju falenderu shumë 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 që jeshit këto, edhe për fund që pse keni diçka me shtu pa tjetër që mund t'a bëni. Shumë mirë vëllaj, bash flat ku ka. A bërim ajo. Bash flat verol. Falenderit shumë për fleshën, falenderit. Unë e kësha pasjef, mi falenderu kejt njerës që unë kam supportojnë, edhe këtë njerëzve që ju pëlqen, që për ju pëlqen që kem ka bëj, nuk kom milion lëq, kom me punu shumë për ta. Dashnia atëmve dhe energjia atëmve, po më shtim me punu shumë a shumë, edhe që shtu të kipit pozitiv. Oke, okay, Herman? Po, këngëtarin e mon publiko, edhe gjithmonë do të me qenë falënderues publikut, edhe bashkëpunëtorve, të mirë, sepse me të vërtit, pa bashkëpunëtorët mirë edhe pa përkrajët publikut në asë mujna me qenë asë kështu që. Qëto falim të rimë dhjo tako në atyne, edhe zotit që vërështë. Falim dhjere të një edhe, sukseset që të dyve. Falim dhjere, gjithashtu. Po e përmbyllim këtë bisit me pikrisht kuangën e Ermalit edhe Gjikos. Haj Malin, vazhdeme dhe këthejme mandej me Misafirin e dytë në studio.